Çfarë ofron apiterapia? Eja me mua. Apiterapia është pjesë e medicinës alternative, ku nëpërmjet produkteve të bletës, gjithsesi ajrit që thithet nga kosherja e bletës, nëpërmjet aerosolit dhe maskave të cilat shfrytëzohen për inhalim direkt nga kosherja, preferohet për sëmundjet që kanë lidhje me sistemin e frymarrjes, komplet astma, bronhit dhe të tjera të lidhura dhe sëmundjet të tjera të sistemit nervor, siç janë pagjumësia, stresi, nervoza dhe tjera të ndjajshme. Është tërësisht organike, pa kurfar medikamente dhe kurfar efekte anësore. Për personat të cilët nuk mund ta mbajnë maskën, cila është metoda? Metoda, kemi dy metoda. Metoda e parë është që cekëm në komorën e vogël dhe metoda e dytë është nëpërmjet thirrje pipave, të cilat bëhet thithje direkt për rritjen e spirometrisë dhe të ikim iritimit të sinuseve. E hapësira këtu pas meje është hapësira për fëmijët. Do me thonë kjo është hapësira ku vinë fëmijët. Po, për fëmijët të cilët nuk mund ta mbajnë maskën, të moshave të mitura, mirë po preferohet edhe për personat të cilët kanë probleme të mëdha me frymarrje, probleme serioze. Këto përveç fëmijëve të cilët kanë trauma prej maskave, përdoret edhe për njerëz me smundje të rënda kronike, të cilët nuk mund të mbajnë në asnjë mënyrë maskat. Ose personat të cilët kanë probleme psiqike, si stresi, nervoza, pagjumësia dhe të ngjashme. Apiterapi Biu mund ta gjeni në Koliçanin e Epërm të Shkupit.